Për shikues, selam aleikum, ja ku vim dhe sot në të takim të përjavshëm në misionin cilësit e besimtarve në Kur'an. Do të mësojmë sot një cilësi tjetër, do të mësojmë punët e mira, si një cilësi e besimtarve, si një cilësi e vepërmirve. Edhe sot jemi hoshë ndërruar, hoshë Muzafa të një, hoshë selam aleikum, jese vim. Aleikum, selam, rahmetullah, mirë së vijet. Hoshë në Kur'an, shpesh hasim terma vepërmirët, punë mirët, veprat e mira, punët e mira, është një cilësi dhe një veti të cilën Zoti e përmend vazhdimisht. A mund na bëni një përkufizim? Çfarë kuptojmë me vepër mirët, me punë mirët? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Të gjitha falënderimet janë vetëm për Allahun xhalla xjalalu. Salavatet e dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Allahu Gjelle Gjelalu me madhërin e ti përmen në Kur'anin famëllart qindra ajete. Nëse të flasim për cilësin e besimtarve, për veprat e mira, për punët e mira, fol në qindra ajete, sepse faktikisht ekzistenca e njëriut në këtë bot është pikëri që të punoj veprat e mira, është pikëri që të njohi Zotin e ti, dhe njohi e Zotit është një vepër e mirë dhe plot e plot veprat e tjera. Por nëse do të përkufizonim në dy fjalë, që është vepra e mirë, vepra e mirë është çdo punë e cila e kënaq Allahun, apo çdo punë me cilën Allahu Xhelle Xhelalu është i kënaqur. Ashtu sikur çdo pronar në punishtën e tij, në institucionin e tij, në fabrikën e tij, në vendin ku ai prodhon diçka, pra e posedon vetë, është e vetja dhe ka punëtor, të cilët kanë një detyrë të veçantë dhe ky pronar, do më thonë, është i kënaqër ose jo, si pas veprave, punëve dhe si pas detyrimeve që i kryin ose jo, do më thonë, punëtorët e ti, ashtu dhe Allahu Gjelle Gjelalu, si kryues suprem, ka të drejtat e ti karshi kryesave të cilat i ka kryuar. Nuk i ka kryuar ashtu kot, por ato pa tjetër duhet bëj një vepër, disa vepra, një do më thonë, duhet punojnë punë të mira të cilat, me të cilat Allahu i madhërisëm krijuesi ynë është i kënaqur me të. Nuk ka ndonjë përkufizim që fillon këtu dhe mbaron këtu. Pse? Sepse veprat janë të ndryshme. Namazi është vepër, zakati është vepër, haxhi është vepër, por këto janë shtyllat e Islamit faktikisht. Por kemi edhe veprat e tjera të cilat nuk rënditen të shtyllat e Islamit, por janë pjesë përbërëse e besimit Islam, janë pjesë përbërëse e Islamit që Allahu subhanahu wa ta'ala e dërgoj si një alternativ të vetme dhe sistem i drejt i vetëm që njërzit mund të marin në jetën e tyre të përdiqme. Duke qenë se Islami është sistem jetë, atëre do të thotë veprat e mira nuk kanë të bëjnë vetëm me adhurimet për katëse që ka një formë të caktuar dhe ne ja dedikojmë të adhurime Allahu Gjelle Gjelalu. Por çdo vepër tjetër, brenda i jetës son, çdo vepër tjetër që përmbush nevojat e jetës son në jetën e kësaj bote, mjafton që Zoti të jetë i kënaqur me të, atëherë ajo konsiderohet vepër e mirë dhe përrjedhoi personi konsiderohet vepër mirë. Dhe më thonë, person, një njëri besimtar, musliman, i cili ka vepruar një vepër të mirë, a i fundët futet tek punë mirët dhe nuk është e nevojshme që të përkufizohet vetëm në adhurimet të cilat ka një formë të caktuar, një trajt të caktuar, por dhe adhurimet të përgjithshme, ose punë të mira të përgjithshme, qoftë në dobi të vetvetës, në dobi të familjes, në dobi të shoqërisë, në dobi të krijesave të Allahut Xhelle Xhelalu, çdo gjë, pra çdo punë me cilën Allahu kënaqet, ajo quhet vepër e mirë. Hoç, shpesh është dilema midis veprës konkrete dhe besimit. Ne në emisionet e kaluara kemi folur për adhurimet, kemi folur se adhurimet janë ato që njeriu i bën me zemër, i shpreh ose dhe i vepron. Dhe ka një kategori njerëz të cilët veprën e mirë konsiderojnë si thua zemrën e mirë. Thot momentin që un kam zemrën e mirë, kam besim, kam konsiderat për Zotin, kjo është ajo çka vlen. Ndërsa vepra është diçka që jo detyrimisht është e nevojshme. Vepra e jashtme. Vepra e jashtme, pra ajo çka dëshmon. Në besimin ton, në konceptin e besimit islam, vepra është detyrim dhe është tregus, si thua,
i detyrueshëm i bindjes i asaj që ka ne pretendojmë se Zoti. Nuk themi është detyrim apo është tregus, por themi është kusht i besimit. Është kusht përbërës i besimit. Nuk ka besim nëse nuk ka vepër. Nuk konsiderohet vepra pa besim, ashtu dhe nuk ka besim pa vepër. Janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Në plot ajete kuranore, Allahu Xhelle Xhelalu thot: "Ja eyyuhalladhina amanu wa amilu salihati." Ju të cilët keni besuar dhe keni vepruar veprat e mira, bëjni këtë, mos e bëni këtë, kujdes nga kjo, mos u afro me këtë, mos e bë kështu me radhë. Domethënë, jep urdhra dhe ndalon nga shumë gjëra të tjera, pasi ti ke shprehur besimin e ke shfaqur besimin me punë të mira. Që do të thot, besimi, më falni, puna është pjesë përbërëse e besimit, është kusht për besimin, për ndryshe, nuk do të kishte kuptim ekzistenca jonë në këtë botë që gjoja të besojmë, dhe më thonë, me zemrën tonë, të mendojmë me mendjen tonë, dhe ne do të qumi besimtar. Jo, Allahu i madhërisht më thotë, o ju të cilët keni besuar dhe keni vepruar veprët e mira. Femen ka në jërgju liqa e rabbi, fel ja'mel amelen salihan, wala yushrik bi ibadet i rabbihi ahada. Kush për jush dëshiron takimin me Zotin e ti, le të veproj pun të mirë dhe mos i shoqëroj në këtë pun shok Allahut Xhelle Xhelalu, atëhere felja me amelin salih, wala yushrik bi ibadet i rabbihi ahada, mos i shoqëroj Allahut Xhelle Xhelalu shok në punën e ti. Qëfar do thot kja? Do thot që pa tjetër du të punash, por puna që të pranohet duhet të jetë e pasur. Si është e pasur? Duke mos i shoqëru Allahu Xhelle Xhelalu shok. Të gjithë të si e fillon Allahu i madhërisëm ajetin, thot kush dëshiron takimin me Zotin e tij, pra don takim me Zotin tënd, don të gjesh problemin nga Zoti yt, don të fitosh, të kuptosh kënaqësinë me cinë është kënaq Allahu Xhelle Xhelalu me ty, po le të punosh një punë të jashtme. Kjo punë e jashtme ka disa kushte. Kushtet e kësaj pune janë që e punë të jetë e pasur, të jetë për hir të Allahut Xhelle Xhelalu, të mos i shoqërosh Zotit shok, vetëm atëherë ti do të shpresosh se Zoti mund të falë, mund të mëshirojë plot gabime dhe mëkate të cilat njeriu, më thënë, shoqërohet me to, ose më themi, mund t'i veproj gjatë jetës e ti, për nga vetë natyra njerëzore njeriu gabon, por kemi dhe një Zot i cili na krijoi, por është dhe mëshirues, i cili na krijoi, por është dhe furnizues, na krijoi, por është dhe i butë, na krijoi, po është dhe ndëshkues i rrept, për ata që e meritojnë ndëshkimin, por shumë prej mëkateve, Allahu Xhelle Xhelalu merr përsipër t'i fal ato si pasojë e besimit dhe shfaqjes së besimit nëpërmjet punëve të mira. Nuk quhet besimtar ai person i cili nuk vepron punë të mira. Nuk quhet besimtar ai person i cili nuk shfaq gatishmëri për punë të mira, dhe kjo është precizive të besimtarit. Imagjino një person i cili futet në një fabrikë dhe i thot pronarit që detyrën që më ke lanë unë nuk do ta zbatoj, sepse me thënë drejtën unë jam shumë i pasër dhe shumë i mirë në zemrën time, prej meje nuk do të gjesh asgjë të keqe. Gjithmonë do flas mirë për ty, gjithmonë do kem domethënë një dashuri ndaj teje dhe s'është më e nevojshme të bëj punën. Ai më njëherë do të thotë, dashuria ndaj meje, nëse do të eci puna me mirë me mbarvajtje, nëse do të kemi sukses të dyja palët e kështu me radhë, atëherë patjetër ti duhet të veprosh me fjalë detyrën që të shlon. Allahu Xhelle Xhelalu nuk krahasohet me krijesat, dhe as me pronarët, dhe as me ata që japin punët njerëzve, por është akoma më lart. Allahu i madhërisëm nuk ka nevojë për adhurimet tona. Allahu i madhërisëm nuk ka nevojë për punët tona, por jemi ne ata që kemi nevojë për shpërblimin e Zotit tonë dhe kënaqësinë e Zotit tonë i cili na krijoi. Atëherë, është e palogjikshme që njeriu të shpreh se gjoja e don Zotin, se gjoja është i pasur në zemrën e tij dhe nuk e ka të nevojshme të punojë. Çështja nuk është e lirë, domethënë që njeriu të punojë çka det ai. Për shembull, unë e di se çfarë do bëj, unë e di se si do ta adhuroj, unë e di se si do të shkoj, se si do të jetoj kështu më radh. Jo, ti je i lirë në disa hapësira që të ka lënë Zoti, ti je i lirë në disa momente apo në jetën tënde më fjalë, në ato kufi që të ka lënë Zoti. Mirë, po në adhurimin ndaj Zotit, Allahu Xhelle Xhelalu të ka detyru. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unë nuk e krijova gjindë dhe njerëzit për ndonjë gjë tjetër, por vetëm që të më adhurojnë mua. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu i madhërisëm thot: "Ellezi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ai është i cili
Pra Allahu Xhelle Xhelalu që krijoi jetën dhe vdekjen në mënyrë që ju të sprovohoni se kush prej jush do të punoj vepra të mira. Si do të sprovohen njerëzit? Do të sprovohen që ti e kuptove që je rob i Zotit, ti e kuptove që të ka kriju një Zot, ti e kuptove që je një krijesë. Atëherë çfarë detyre është ke ti kashi krijuesit tën? Është ne përmendëm një shembull, mund të themi shembull rëndom, por ne kemi domethënë e jetojmë dhe përjetojmë në jetën e përditshme. Askush i prej nesh nuk hyn kot në një dyqan. Askush i prej nesh nuk hyn kot në një institucion. Askush i prej nesh nuk futet kot në një shkollë. Askush i prej nesh nuk merr përsipër të bëjë një punë apo të jetë i lirë brenda kufive që i përkasin tjetër kujt. A mendon se në të gjithë këtë univers, në këtë tokë që Zoti e krijoi dhe përgatiti enkas për ne, na dha aq shumë mirësi, na dha aq shumë bekati. Njeriu mendoi se është i lirë në veprimet e veta, njeriu është i lirë të zgjedh, po, a më është i lirë domethën mos jetë i detyrueshëm, mos jetë domethën mos ketë asnjë urdhër që Zoti ta urdhëroi për këtë? Atëherë kjo është domethën diçka që nuk e pranon arsye shëndosë dhe është logjika e pasër. Patjetër ne duhet t'jemi mirënjohës, falënderues ndaj atij që na krijoi dhe na dha aq shumë mirësi sa ne nuk mund t'i numërojmë dot. Atëherë pikërisht për këtë besimi nuk konsiderohet besim në shariatin islam, në konceptin islam, nëse ne nuk e shoqërojmë këtë besim me punë. Pra besimi nuk vërtetohet vetëm se punë të mira, dhe punët e mira nuk janë të vlefshme nëse ti nuk ke besim. Është dhe domethënë e kundërta, sepse shumë njerëz janë vepër mirë, shumë njerëz punojnë. Shumë ndoshta kjo që mund të shpjegoj tani pak, mund të ishte një pyetje që mund ta bëje për shkakun, po të lë rahat edhe ty mi fjalë që të shplodhësh akoma më shumë. Çu do të thot? Duhet të kemi të qartë se njeriu nuk i vlen puna nëse s'ka besim. Kemi shumë njerëz vepër mirë, kemi shumë njerëz të cilët duan të bëjnë punë të mira, por Zoti nuk e pranon ato punë. Pse? Sepse ky nuk i bën për hir të Zotit. Ky nuk e lidh çështjen e tij dhe punëve të mira që e bën për hir të Allahut xhelel xhelalu. Zoti të krijoi dhe të dha mëshirë në zemrën tënde. Këtë mëshirë për çfarë ke? Për interesa? Për çfarë ke? Për t'u treguar se je dikush? Domethën për lloj-lloj gjëra? Jo, e ke për hir të atij i cili të krijoi. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam kur thot irhamu men fil ardi yerhamkum men fi sama, mëshironi çka keni, çfarë janë në tokë, që të mëshirojë ai që është lart, domethën krijuesi juaj. Atëherë çfarë ndodh? Ne kuptojmë se mëshirojmë krijesat për hir të mëshiruesit që të mëshirohemi nga krijuesi. Mëshirojmë krijesat për hir të krijuesit që ky krijues të na mëshirojë neve. Ta lidhim punën me krijuesin, ta lidhim punën me Allahun, ta lidhim punën me Zotin ton, dhe nëse i bëjmë punën për hir të tij, ai do të na shpërblej dhe do të na pranojë punën tona. Çë do të thotë? Punët tona nuk janë të vlefshme nëse nuk kemi besim, por dhe besimi nuk quhet besim nëse nuk shoqërohet me punë të mira. Domethënë ky është përkufizimi më i shkurtër dhe më i qartë që mund të themi, se nuk ka punë të mira domethënë pa besim, dhe nuk vlen besimi pa punë të mirë. Janë të lidhura, gëshëtuara ngushtë me njëra tjetrën. Osh për këtë kuptuam që është kusht që vepra e mirë, pra është kushti i besimit. Ndërkohë kur themi për veprën e mirë, vepra mirë është diçka e cila i referohet obligimeve, detyrimeve, apo vepra mirë dhe veprë mirët, ky është i koncept për te i kësaj, pra është disi më i gjerë? Faktikisht, veprat e mira me cilat kënaqet Allahu Xhelel Xhelalu janë dy llojesh. Vepra që janë si pasojë dhe rrjedhoi e zbatimive të urdhrave hyjnore për disa adhurime të caktuara në një formë dhe trajt të caktuar, siç është namazi. Fillon me tekbira dhe maron, domethënë, me selam, siç është Ramazani. Ka një fillim dhe ka një mbarim, ka një orar të caktuar kur do të hash, kur do të rish pangrënë dhe kur do të haçelesh përsëri, më fen në kohën iftarit e kështu me radhë. Po dhe pasuria. Domethënë, pritet një kohë caktuar sa të bëhet një shumë e caktuar dhe do të jepet një pjesë, një përqindje e caktuar e kësaj pasurie që është 2.5%, domethënë e kështu me radhë, e plot detaje të tjera, janë gjëra të caktuara nga Allahu subhanahu wa taala. Por nuk është vetëm kjo. Kemi dhe mënyrë tjetër domethënë të veprave të mira, kur njeriu angazhohet të veprojë disa punë të mira, disa vepra të mira në shërbim të vetvetes, të familjes, të njerëzve të tjerë me cilët Allahu xhele xhelalu kënaqet. Ne e përmendëm pak a shumë në fillim të misionit. Çë do të thotë? Nëse don të kënaqesh Zotin, mund ta kënaqesh me detyrimet që Zoti të ka lënë, por dhe me diçka shtesë. Ne shikojmë në jetën e përditshme, punëtori fillon
në orën 7 apo 7 e gjys apo 8 për shembull dhe mbaron domethënë në drekë apo mesditë. Mund të punojë 8 orë, dikush e ka 6 orë, dikush e ka 12 orë, gjithsesi kush ka punën e tij, por ka dhe shpërblimin për këtë punë. Kjo është diçka e detyrueshme. Shikojmë në shumicën e rasteve, njerëzit punojnë atë punë që kanë detyrim dhe shkojnë. Rall janë ata njerëz të cilët veprojnë diçka shtesë. Rall ata njerëz të cilët kanë ndërgjegje të ndihmojnë punën ku janë për te i rrogës së tyre, për te i pagës së tyre. Pse? Sepse ndoshta shpirti i tyre është më i mirë, zemra e tyre është më e pastër. Ndërgjegjja e tyre, domethënë, dhe morali i tyre është akoma më i lartë. Atëherë, edhe xheneti është me kate, është me shkallë. Është me gradë të ndryshme. Nëse ti don të kryesh detyrimet e Zotit, të thjesht të futesh në xhenet, atëherë ti do të përjetosh, do të thosh probleme të përhershme në xhenetin që ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala. Por ka edhe diçka tjetër. A nëse don të jesh në gradët e larta të xhenetit, në shkallët e larta të atyre shpërblimeve që vet Zoti i përgatiti enkas për veprë mirët, për punë mirët, për besimtarët e mirë që punojnë, atëherë do të bosh diçka shtesë. Jo se Zoti të detyron, sepse Zoti të fut në xhenet, edhe pse ne nuk e meritojmë. Edhe me detyrimet që na ka lënë. Por për te detyrimeve, a nuk don njeriu të jetë mirënjohës me Zotin e tij, të jetë domethënë të fitojë kënaqësinë e plotë të Zotit të tij, andaj dhe Allahu xhella xhelalu kur urdhëron besimtarin apo don ta ndalojë nga diçka, thotë ja eyyuhalladhina amanu wa amilus salihati. O ju të cilët keni besuar dhe keni vepruar punë të mira, pra keni vërtetuar besimin tuaj nëpërmjet punëve, jo vetëm kaq, por keni bërë edhe diçka shtesë domethënë, atëherë merrni këtë urdhër dhe largoni nga kjo ndalesë. Që do të thotë, urdhë dhe ndalesa është diçka tjetër për te asaj që ti ke mundësi të veprosh. Këtu kemi edhe diçka të rëndësishme. Allahu xhele xhelalu nuk të ngarkon ty për te mundësisë që ke. Ajo që përmendesh parë për shumë njerëz mendon se janë zemër të pasur kështu më radh dhe jo e nuk është e nevojshme të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Kjo s'është e vërtetë. Pse s'është e vërtetë? Në rrallë të parë ne duhet të jemi mirënjohës. Në rrallë të dytë, Zoti nuk të ka ngarkuar për të mundësisë, sepse shumë prej njerëzve ankohen, arsyetohen ose gjen justifikime që nuk ka mundësi kështu më rrallë. Allahu i madhërisëm një herë në vit të thotë të agjërosh. Dhe agjërimi është në atë lloj forme dhe në atë lloj trajte që ti ke mundësi të ecësh, të bisedosh, të komunikosh, të punosh, të vazhdosh jetën në fjalë si gjithë dhe të kalitesh në të njëjtën kohë dhe të ndërgjegjësohesh në të njëjtën kohë, të marrësh moralet e pastra dhe të bukura, atëherë domethënë nuk të pengon. Ashtu dhe namazi, ashtu dhe zekati, ashtu dhe mifjal, haxhi që është një herë në jetë nëse ti ke mundësi. Atëherë për çfarë neve po arsyetohemi, për çfarë punësh ne po justifikohemi, që do thotë nuk është e vërtetë dhe nuk është i sinqertë ai njeriu i cili thotë nuk kam nevojë të punoj sepse unë kam zemrën e pastër. Mirosh, për ta kuptuar më tepër, veprat e mira, duke qenë se jemi duke folur për veprat për cilësitë e besimtarëve në Kur'an dhe Kur'ani është kushtetuta e besimtarëve, aty ku është themeli i shariatit. Shariati i përcakton veprat e mira, janë përcaktuar sipas shariatit, apo veprat e mira janë të tilla që gjithë secili mund të krijojë në vetveten e tij apo mund të mendojë diçka se është veprë e mirë. Në ajetin që ne përmendëm pak më parë, ku Allahu xhela xhelalu thotë alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ai i cili krijoi jetën dhe vdekjen në mënyrë që ju të sprovoni se cili prej jush do të veprojë punët më të mira, ahsanu amala, punët më të mira. Fudhel ibn Iyadi kur e komenton këtë ajet kuranor thotë Allahu xhella xhelalu don të tregoj për kushtet e punës, për kushtet e veprës, e punës së mirë. En yekuna khalisan sawaba, të jetë e sinqert për hir të tij dhe të jetë e sakt. Të jetë e sinqert, ne kemi folur për sinqeritetin, kemi folur për bindjen, kemi folur më fjal për kujdesin që do të kemi nga syfasia e kështu me radhë. Kurse për sa i përket kushtit të dytë të veprës, të punës, që është saktësia, atëherë për çfarë saktësie po bëhet fjalë? Ajo të jetë sipas asaj skice të cilën e ka skicuar vet pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam. Çi do thotë, njeriu nuk mund të adhurojë Allahun xhelle xhelalu sipas dëshirës, ëndjes dhe logjikës së tij, por sipas asaj gjëje që është caktuar në Kur'an. Allahu i madhërisëm thot: "Wa aqimu salata wa atu zakata." Faleni namazin dhe i jepeni zakatin. Kur thot faleni namazin, pra ka ardhur në trajtën e shuar, do të thotë që qenka diçka e përcaktuar, pavarësisht se nuk e tregon në Kur'an se si është trajtë dhe forma, por vjen pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam si dërguar i Zotit, i dërguar i Allahut dhe na tregon formën dhe trajtën. Prandaj dhe thot: "Sallu kama ra'aytumun u salli, faluni ashtu si kur më keni par mua duku falur." Apo thot khudhu anni menasikakum, merrni për meje të gjitha rregullat e haxhit se si duhet të kryhet
riti i haxhit apo pelegrinazhit, domethënë kur njeriu shkon në Mekë dhe ka ato rregullat e posaçme në një kohë të posaçme për të kryer këtë adhurim, këtë detyrim, obligim që na ka lënë Allahu subhanahu wa taala. Kjo çfarë do thotë që ne nuk jemi të lirë ta adhurojmë Zotin sipas qefit ton, ëndjes tonë e kështu me radhë. Po, përveç adhurimeve të ndryshme, ne kemi një kategori punësh të tjera, të cilat njeriu nuk i ka domethënë në një formë të caktuar. Fillon dhe mbaron me një trajt të caktuar. Por si, mundet vetë njeriu për shembull të shtoj në origjinën dhe parimet e atyre adhurimeve që Zoti na ka detyruar, ti mund të bësh diçka shtesë. Shembull, nëse Allahu xhelle xhelalu ka përcaktuar që ne të falim 5 vakte gjatë ditës dhe gjatë natës. Në plot ajete Kur'anit, Allahu xhelle xhelalu thot wa aqimu salata wa atu zakata. Falni namazin dhe jepni zakatin. Në disa prej ajeteve e fillon ajetin duke na ftuar dhe duke na thirrur ju të cilët keni besuar dhe keni vepruar punë të mira. Pra puna e mirë është tregues i tregues si kusht i besimit. Nga ana tjetër, nëse na ka detyruar Allahu xhelle xhelalu dhe na ka obliguar të falim 5 kohë namaz, 5 vakte, në 5 kohë të ndryshme gjatë ditës dhe gjatë natës, po pritse kemi edhe namazet vullnetare. Këto vullnetare çfarë janë? Ne nuk mund të dalim tani, edhe pse është diçka vullnetare nga ana jon, që të falim një namaz me 5 rekate, apo një namaz gjatë ditës me 1 rekat, apo të falim një namaz që ka vetëm 2 rekate, por çdo rekat ka 4 sejdë, apo çdo rekat ka 2 ruku. Ndryshon forma, jo, si në kare. Trajta nuk ndryshon. Forma nuk ndryshon, por ndryshon çfarë? Vullneti dhe dëshira e lirë për të bërë diçka shtesë. Pra, shikoje sa bukur, domethënë që Allahu xhelle xhelalu të ka caktuar farzet, obligimet dhe detyrat, por nga ana tjetër, nëse don të bësh diçka shtesë, mund të bësh diçka shtesë duke u përmbajtur kësaj forme dhe trajte. Dalim tek zekati. Zekati për shembull jepet 2.5% një herë në vit. Kjo është detyrimi që të ka dhënë Allahu xhelle xhelalu. A mund të japësh diçka më tepër se sa kjo? Po, for një herë në javë, një herë në muaj, sa herë që shikon që dikush i ka nevojë atje, domethënë, mund të japësh sadaka. Sadaka është sadaka pastaj. Pa ashtu. Është sadaka. Amë kjo sadaka rrjedh nga një parim që quhet një parim dhe detyrim që quhet zekat. Që do të thotë, ti me nëpërmjet sadakas jep në të njëjtën formë, por pra do të nxjerrësh diçka nga xhepi yt për t'i dhënë atij që ka nevojë, por nuk është e caktuar tani masa 2.5% apo jo, ti mund të japësh edhe 5%, mund të japësh edhe ndoshta gjysmën e pasurisë siç dha Ebu Bekri, siç dha Omeri radhiyallahu anhu, apo se Ebu Bekri që i dha të gjithë pasurinë, domethënë që ishin njerëz të cilët kishin një devotshmëri aq të madhe dhe mbështetje tek Zoti, sa e dinin që Zoti prapë do t'i zëvendësonte dhe do t'i pasuronte edhe një herë tjetër. Apo kemi agjërimin. Ne e dimë shumë mirë që detyrim kemi, obligim pra agjërimin e muajit të Ramazanit. A don të shtojë diçka shtesë njeriu, domethënë, në ditë vullnetare? Po, hën të enjte, siç ka agjëruar pejgamberi alayhi salatu selam, apo 3 ditët e parë që përkon domethënë me ditët e mesme të muajve lunar, të muajve domethënë hënor, ku hëna domethënë është në mesin e muajit, 13, 14, 15 e kështu me radhë. Atëherë këto 3 ditë janë ditë shtesë. Mirë, po ne e dimë shumë mirë që ne fillojmë me syfyrin dhe e çelim domethënë me iftarin. Pra, trajta pak a shumë. Kur do të ruajmë formën dhe pastaj të shtojmë prej saj sa të kemi mundësi. Do të japim sadaka duke bërë një çezëm, duke shtruar një rrugë. Që të gjitho janë punë të mira të cilat ne u sjellim dobi njerëzve të tjerë. Që të gjithë futen te sadakaja. Gjoja e përbashkët, cila është sjellja dobi njerëzve, sjellja dobi krijesave, sjellja dobi vetvetes, sjellja dobi fesë Allahut xhelle xhelalu e kështu me radhë. Pra, logjikisht nuk mund ta pranojmë se ti u futet në një ndërmarrje, në një uzi, në një fabrikë dhe i the pronarit, unë do të punoj këtu sipas shefit tim. Jo, ke një detyrë caktuar. A nëse don të bosh diçka për te i punës që të ka detyruar pronari, ne e dimë shumë mirë që nëse është fabrikë sheqeri, ti nuk mund futesh dot krip. Nëse është fabrikë kripe, nuk mund futesh dot sheqer. Pra, do ta ndihmosh pronarin me dëshirën dhe vullnetin tënd të lirë, me çfarë? Duke shtuar sasinë e sheqerit në fabrikën e sheqerit, duke shtuar sasinë e kripës në fabrikën e kripës, dhe jo ti bësh lëmshëm me fjalë, edhe në fund fare thot pronari që shiko, kjo është fabrikë sheqeri, ma ktheve në krip, më falimentove, më dështove fare.
Pra të ruajmë formën duke shtuar produktivitetin. Duke shtuar produktivitetin në bazë të asaj që është paracaktuar, domethënë, në fillim, edhe sipas dëshirës tonë, apo siç mund të vi dikush për shembull thotë, jo, as detyrimi se bëj fare, ma le mund dorë sepse unë do bëj një punë që ti do kënaqesh, fund fare, as vet ka dështu, fabrikën ka dështu, pronarin e tij e ka falimentu, e kështu me radhë. Domethënë, logjika e kap, më fal, arsyeja që ndosh e kap, prandaj edhe njerëzit domethënë tregojnë arrogancë dhe mendjemallsi kur dalin nga kufijtë e Zotit. E diun se si adhuroj Zotin. Më lë rahat sepse e diun se si e kam lidhet me Zotin tim. A thua se Zoti është shoku aty më fal. Zoti është Zoti yt. Allahu xhele xhelal është krijuesi yt. Ai është i plot pushtetshëm, ai është i plot fuqishëm, ai është i mëshirshëm, ai është krijuesi, ai është furnizuesi dhe lidhet që duhet kemi ti me një pronar të thjesht fabrike dhe ke frikse të heq nga puna. Dhe një pronar të thjesht me fjalë punishte, ke frikë domethënë se ndoshta nuk ti e porrogën ashtu siç duhet në fund të muajit. Atëherë po tregon arrogancë dhe mendjemallsi se kështu do ti veprosh punën sipas ëndjes, dëshirës, interesave tuaja, domethënë jo, çdo gjë është e caktuar domethënë dhe urtësia të gjithë kësaj është se Allahu xhele xhelalu është i plot dhe ai e din fare mirë se si na ngarkon neve të adhurojmë atë, duke qenë se jemi të mangët dhe me logjikën tonë të mangët, me aftësitë tona të kufizuara, nuk mund të sjellim dot më të mirën formë për të falendëruar dhe adhuruar dhe të përmadhëruar dhe lavdëruar në të njëjtën kohë atë që është i plot. Allahu shpëlefthosh. Ne do të vazhdojmë pikërisht me bisedën tonë, por në pjesën e dytë të emisionit. Ndërmiq që qëndrojmë më në pjesën e dytë të emisionit, do të vazhdojmë me të tjera argumente rreth cilësisë së besimtarit, pra vepër mirë. Rikthehemi në studion e nderuar miq, jemi hoxhë nderuar Mustafa Tërniqi dhe po flasim për një prej cilësive të besimtarëve në Kur'an, dhe ajo është vepra e mirë, puna e mirë ose si cilësohen njerëzit cilët e kanë këtë veti, vepër mirë dhe punë mirë. Cilët janë ata dhe si e kanë dhe si e kanë brancuar këtë veti dhe si e reflektojnë ata vazhdimisht. Hoxh, mund të përmendim disa nga veprat e mira të cilat në kohën e sahabëve, në kohën e të parëve tan ka qenë vepra të cilët ata i kushtojnë shumë rëndësi, ka qenë vepra shumë të shtrenjta për ta, ndërkohë që ndoshta në kohën tonë janë vepra të cilat nuk kanë një vlerë të madhe në syrin tonë, janë të parëndësishme ndoshta. Ke bërë një pyetje e cila faktikisht kërkon një apo dy deri në tre emisione të veçanta. Por me që jemi tema e veprave të mira, thjesht do ta shtjellojmë një fjalë në disa fjalë ku sahabët faktikisht ndahen në dy kategori. Sahabët të cilët përcaktohen, domethënë të veprojnë adhurime të ndryshme dhe ashtu mendojnë se fitojnë kënaqësinë e tyre dhe faktikisht kanë fituar kënaqësinë e Zotit të tyre, dhe sahabët e tjerë të cilët bëjnë vepra të mira jo të kufizuara në adhurime të ndryshme përkatëse që ne i njohim, por me atë që quhet dobi, të sjellin sa më shumë dobi. Për shembull, ne e dim shumë mirë që Allahu xhele xhelalu na ka bërë detyrë 5 kohë namaz. Po ashtu një muajin e Ramazanit, po ashtu 2.5% të pasurisë e kësaj rradhë. Kë do të shikojmë prej sahabëve që vazhdimisht agjironte, apo vazhdimisht lexonte Kur'an, apo vazhdimisht bënte dhikr, përmendte Allahun xhele xhelalu, kemi një mori sahabësh, kemi një numër të madh sahabësh, prej tyre Abdullah ibn Umeri, prej tyre Ebu Dherri, prej tyre Abdullah ibn Mesudi, prej tyre domethën Abdullah ibn Amr ibn As, e plot të tjerë. Por kemi dhe një kategori tjetër sahabësh, siç është Ebu Bekri, apo siç është Omeri, apo sahabët të mëdhenj, domethënë në jetën e pejgamberisë dhe shokë të ngushtë të pejgamberisë, të cilët nuk janë shquar se kanë agjëruar më shumë se të tjerët. Nuk kanë falur namaz më shumë se të tjerët, por kanë fituar kënaqësinë Allahut xhele xhelalu më shumë se të tjerët. Po si ka mundësi? Sepse ata, duke qenë se kanë jetë më ngushtë me pejgamberin alayhi salatu wasalam, kanë kuptuar kanë kuptuar fen, domethënë, jo se kanë kuptuar ndryshe nga tërët sahabët që të gjithë mi fel, por në mënyrën e praktikave përveç detyrimeve, sahabët kanë qenë në dy kategori. Kategoria e parë që përmenda, adhurime të ndryshme, agjërime të ndryshme, dhikr, përmendje Zotit kështu me radhë, dhe një kategori tjetër që kishin vizion në të ardhmen e fes, për të ardhmen e muslimanve dhe për të mbrojtur të drejtat e muslimanve dhe për të përfaqësuar domethënë po ashtu muslimanët. Ebu Bekri radiallahu anhu, Omeri radiallahu anhu, Othmani qofti i kënaqur Zoti me të gjithë këta dhe të tjerë, Abdurrahman ibn Aufi dhe të tjerë,
kishin qëllim kënaqësinë e Zotit duke u sjellur dobi njerëzve. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "En habbu an-nasi illa Allah anfa'uhum lin-nas." Njeriu më i dashur te Allahu është ai njeri i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Pra, sa më shumë ti je i dobishëm, aq më i dashur je te Allahu subhanahu wa taala. Ebu Dherri, Ebu Hurere që kanë bërë shumë dhikr për mendë Zotit, nuk janë të dashur tek Zoti? Po, Zoti i don ata, por don këta të tjerat akoma më shumë. Ne kemi përmendur me sa mbaj men rastin e Uthmanit radhiyallahu anhu, i cili përgatiti një ushtri të vetme, po bëhet fjalë një ushtri me një fis tjetër arab, për një ushtri që do të përballej me një perandori e cila ishte perandoria e Bizantit. Andaj edhe përgatitja e kësaj ushtrisë, domethënë përbënte një përgjegjësi tepër të madhe dhe një rëndesë dhe ngarkesë tepër të madhe për sahabët, që shumica e tyre ishin fukarë, ishin të dobët, ishin domethënë me ekonomi të dobët. Atëherë Uthmani merr përsipër ta përgatisë krejt ushtrinë. Çfarë tha pejgamberi alayhi salatu selam, ma darra Uthman ma amile ba'de ljom. Nuk do ta gjej Uthmanin asgjë e keqe pas sotit, më fal pas kësaj dite. Nëse Uthmani do të bëtë një gjuna, një gabim, një fajk shumë rrallë, Zoti ka për t'ja falë atit. Për hirë të saj pune kaq madhe. Po pse që ka kaq e madhe kjo punë? Sepse dobia shkon tek të tjerët dhe nuk mjaftohet njeriu me vetveten e vet. Ne e dimë shumë mirë që njeriu i cili fal namazinate, njeriu i cili agjiron, njeriu i cili domethën këndon Kur'an, njeriu i cili fal namaz ditë, domethën namaz vullnetar gjatë ditës. Ky është njeriu shumë i mirë. Ky njeriu i cili tregon devotshmëri, një person i cili tregon domethën gatishmëri për të qenë i nënshtruar dhe i dorëzuar Allahu xhelle xhelalu që e krijoi. Por dobia vazhdon të jetë brenda kufive të qenjes së këtij njeriu. Kurse Uthmani radhiyallahu anhu kaloi për te qenjes së tij, Abu Bekri dha të gjithë pasurinë e tij, Omer radhiyallahu anhu dha gjysmën e pasurisë së tij. Njerëz të gatshëm të sakrifikonin nga vetvetja e tyre, pra dilnin nga qenia e tyre, dinin për te kufive të tyre vetëm që të sillnin dobi muslimanëve të tjerë, të sillnin dobi fesë Allahu xhelle xhelalu. Thënë ndryshe, këta ishin njerëz të cilët ja kishin shitur veten e tyre Zotit të tyre. Ja kishin shitur veten e tyre Allahut të plot fuqishëm, i cili pastaj kur shpërblen, shpërblen pa mas, shpërblen pa kufi, shpërblen ashtu siç din vetëm ai, dhe ne nuk mund të futemi dot në kompetencat hyjnore për t'tregu se vërtet si shpërblen Allah, si shpërblen Allahu subhanahu wa taala. Pra unë erdha me konceptin, nuk erdha me punë përkatëse, edhe pse u përmend puna e sadakasa për përgatitje ushtrisë dhe dobia domethën. Pra, nëse do të shikojmë se punët janë dy llojesh, punë që ti mund të veprosh e kënaqet Zoti me ty, kjo nuk diskutohet, mirë, po dobia është vetjake, individuale, dhe një vepër tjetër e mirë që dobia është domethën shoqërore, kolektive. Atëherë dije se kjo është më e mirë. Jo më kot pejgamberi alayhi salatu selam thotë: "Ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas." Njeriu më i dashur te Allahu është ai i cili sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Osh, duke qenë se ne dimë se jeta e njeriut kalon në etapa të ndryshme. Fillon me fëmijërinë, me adoleshencën, me pjekurinë, edhe derisa njeriu ndron jetë. Kur mund të fillojë njeriu të bëjë vepra të mira dhe deri kur mund të vazhdojë me veprat e mira? Po flasim për afatin, pra. Nëse po bëhet një lloj afati. Faktikisht, veprat e mira tek njeriu shënohen, sa do i vogël qoftë ai, shënohen si vepra të mira. Por mund të themi, kur fillon fillimi i veprave të mira dhe veprave të këqija për të cilat njeriu është përgjegjës? Shkurtimisht, kur është mosha që njeriu është përgjegjës për punët e tij dhe veprat e tij? Është mosha pubertetit, kur njeriu kupton se i fel është fut pak a shumë në moshën. Atëherë do të jetë i vetëdijshëm për të bërë vepra të mira kur, dhe ti përjetoj ato. Ti përjetoj ato, të kuptoj logjikën e atyre gjërave dhe të kuptoj se ç'është dëmi dhe dobia dhe ta di se ka përgjegjësi për të gjitha fjalët dhe veprat që vepron. Pra kur njeriu fillon të burrohet apo femra fillon me fjalë të marr atë statusin tjetër, domethënë nuk është më fëmijë, por fillon të rritet si mashkulli ashtu dhe femra. Kur shkojnë në moshën e pubertetit, ato janë përgjegjës për veprat e tyre. Ky është fillimi. E fundi çfarë është? Thot Allahu xhele xhelalu: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Adhuroje Zotin tënd derisa të vijë vdekja. Domethënë deri në fund të jetës. Ky është fillimi, ky është mbarimi. Jo më kot do të shikojmë se në ditën e gjykimit njerëzit do të ankohen dhe do të mundohen të justifikohen tek Zoti që o Zot, shikoj neve kështu, neve ashtu, domethënë do punoshim punë të mira, po të na kthesh edhe një herë tjetër. Kemi një ajet kuranor, për shembull, kemi disa ajete, por njëri prej tyre thot: "Wa hum yastarikhuna fiha. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal." Dhe ata klithin brenda në të, brenda xhehenemit.
Pra si janë futur aty për si rrëdhoi punëve të tyre që kanë vepruar, ndashkim domethën, ata pabesimtarët klithin me zot lart, o Zoti ynë, na nxirr prej këtu, që të shkojmë të punojmë punë të mira. Pra timi prej besimtarëve të mirë që besuan dhe vepruan. Nuk do të bëjmë nga ato punët që kemi vepruar diku. Pra e kuptojnë shumë mirë se çfarë janë duke bërë. Kur është kjo? Masi është mbyll kufiri. Masi është mbyll, domethënë, masi ka mbaruar gjithçka. Kur në ditën e gjykimit brenda zjarrit të xhenemit, Allahu xhelal xhelalu na ruaj nga zjarri i xhenemit. Pra kufiri është nga mosha pubertetit deri në vdekje, deri në frymën e fundit, derisa për shembull kur thot pejgamberi alayhi sallallahu alaihi, kjo është diçka interesante që mendoj duhet sqaruar, inna allaha yaqbalu tawbat al-abd ma lam yughargir. Vërtet Allahu xhalla xhelalu e pranon pendimin, edhe pendimi është punë mirë. Pendohu për të gjitha gabimet që ke vepruar, për të gjitha fajet, për të gjitha gjunat. Dhe Allahu xhalla xhelalu do t'i falë të gjitha mëkatet dhe për sinqeritetin se ti u ktheve tek Zoti. Edhe kthimi tek Zoti është një cilësi tjetër që ndoshta mund të flasim për të. Pra, sinqeriteti që ti u pendove dhe u ktheve tek Zoti, Allahu xhalla xhelalu të ka falur 60 vite gabimin për shkakun për një moment sinqeriteti të vetëm mjafton të jetë pa ardhur shpirtin në fyt. Po çfarë simbolizon ardhja e shpirtit në fyt? Ardhja e shpirtit në fyt ka dy gjëra. Çë do thotë, njeriu kur i del shpirti, i del prej gojës së tij. Dhe e dyta, kur shpirti arrin në fyt, atëherë fillon gargaraja e fundit që ka që e dallon njeriu me fjalën nga jeta e kësaj bote në shkuarjen për në botën tjetër. Nëse shpirti shkon në fyt, njeriu gargariset vet dhe nuk ka mundësi të flasë. Momentin që ti nuk flet dot, jo si pasojë e rëndësisë së sëmundjes, jo si pasojë e rëndësisë psikologjike, jo si pasojë e gjërave që të cilat lidhen me jetën e kësaj bote, jo. Nuk flet dot sepse shpirti ka shkuar këtu dhe ti nuk flet dot. Atëherë çfarë ndodh? Ktu mbaroi çdo gjë. Ti syti ke akoma të hapura. Zemra punon, mendja po kupton dhe logjikon që je në momente të vështira, don të thuash diçka për shkakun, po këtu është kufiri, s'ka më. Nuk thon dot gjë, ju gargir, me fjalë bën gargara të brendshme, njëri don të flas, po agonia. Nuk agonia pasa lidhet me këtë edhe me domethën pasojat e tjera, po mënyra e daljes së shpirtit e kështu me radhë. Pra ky është kufiri, që do të thot me fjalë, nëse Allahu xhelal xhelalu të ka vendosur një kufi dhe të ka lënë shanse që të kthehesh tek ai, të ka dhënë dhe pasuri se si të fitosh biznesin me të, si të fitosh tregtin me të, ti ka dhënë të gjitha hapësirat, është treguar me ty i butë, e ke kundërshtuar atë, e ke treguar arrogant, e i prapë të ka furnizu. Atëherë domethën kur mbyllet kufiri, nuk ke më fjalë as un, as ti, as gjithë njerëzit për veprat e mira që na shkuan, andaj dhe sa bukur Zoti i madhërisëm na e përshkruan në Kur'an. Nuk thot o Zot na kthen në jo, wa hum yastarikhun fiha. Klithin dhe bërtasin, o Zot, na nxirr nga këtu të punojmë punë të mirë, nuk do të kthehemi më në ato punë që të këqija që vepruam, por atyre nuk u pranohet kjo sepse Allahu xhelal xhelal i kishte lënë hapësira për këto punë të mira, të bollshme domethënë, dhe duke i toleruar dhe duke i furnizuar sa ishin gjallë në jetën e kësaj bote. Osh Zoti shpëlft ne për shkak të minutazhit duhet ta mbyllim edhe pse siç ju thatë për të folur për veprat e mira duhet kohë gjatë për arsye se vet Zoti nguron veprën e mirë dhe punë mirë i përmend vazhdimisht. Dorë miq, këtu e mbyllim edhe takimin e sotëm, folëm prapë për veprën e mirë si një cilësi e dalluar e besimtarit. Duhet veçoj se Hoxha përmendi se vepra është kusht i besimit dhe besimi është kusht i pranimit të një vepre të mirë. E lusim Zotin që të kemi dhënë disa shpjegime të dobishme dhe të rëndësishme për ne dhe ju gjithashtu. Lëm takim javën e ardhshme, deri atëherë selam aleikum.